viti 2016 për këtë sportit, përgjithsi, por sidomos sportit ton, ka shënu rezultatin, më thonë, jetësor të punës time si trener, rezultatin jetësor të federatës tonë, ku në këto 4 vitet e fundit prej ciklit olimpik 2012-2016, kemi fitu gjitha medalet e mundshme edhe ato torta. Një shtet i vogël me ma pak se 2 milion banor, është bo storje suksesit në botën e sportit, pikrisht për shkak të rezultateve që i kemi arrit, këtu prej kësaj palestrës vogël, prej një ekipi me bazë jo shumë të madhe, por vetë fakti që u kurorzu me medalën e artë olimpike, qyshën pjesëmarën e parë, tregon shumë, tregon që sakrifica, puna, mundi, e në shpagu njërën matë mirë të mundshme. Por na kemi punu sërëzisht, unë si garu se këm pas një nivel të lartë, në kohën sa këm qenë aktiv, deri në vitin 1991, më ndej gjithat energjin time, potencialin e kom shqidzu që të ngresë sportist. Ja kemi arrit qëllimit, pas përfundimit luftës kemi punu shumë, kemi investu me mjetë vetanake edhe në infrastrukturë. Gjithë shka e kemi bo me zemër, me shpirt, pa ndonjë pretendim për përfitime materiale, po më duke që pikrish kjo është ajo, neve na u ka shpagu mundi, kemi punu me përkushtim, me vullnet, duke mos i shiku anën materialet, sepse po qikonim anën materialet, me siguri nuk do t'ishim në Kosovë, as unë, as dy trenzonës të mi për cilët ka interesim, ka pas interesim shumë shtetet fuqishme. Kemi punu seriozisht sportin e judo se njoh mirë, nxënësat e mi e kanë dëshmu këto, jo vetëm një, po disa prej tyre, normat olimpike për Rio 2016 kanë ardhë vetëm prej sportit tonë, prej shkollës tonë, gjodës, edhe po besoj që edhe në tarmen do të punojmë, por gjithsesi presim për kraje ma serioze të shtetit. Të krahasohet federata gjodës, me shumicën e federatave që nuk kanë rezultate as nivelit balkanik, kjo duhet të i kalohet. Tash ma ka arë fundi i modestis tonë, karshi të përkrajës nga shtetit, ekipi është rritë shumë. Unë kom nevojë që të kem një shtab teknik, për shtab teknik profesional duhet mjete. Faktikisht, përveç me e Majlindës gjithë tjertë volontera janë saj për këtë punës në judo. Ma dje dhe për Nora Gjakovën, deri me ta shteti s'ka bëas një zgjedhje. Dijet mirë filli se mështë ishte Nora në Baku, ne do të këtheshim me faqe të turpshme, me thonë, saj për këtë sportit, por kjo në gjithësësi zgjati një avë dy dhe mandej kur gjësë ndodhe, që një vjet e gjysë ka rezultate kulminante, nuk ka status kulminante, nuk është të kategorizumë si sportiste kulminante. Kësa i ka arë fundi. Ne kemi ekipin shumë të madhi cili porritë dita ditës me potencial të jashtëzakonshëm, por gjithësësi nëse investimet shkojnë në drejtim me në kontinuitet sa po në rritët ekipi edhe ne besoj që do t'i ndjekim me këtë trend rezultatet elitare.